Parimi, po ju them e bindit plot, po ju them si kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, që parimi si që asgjë s'është pranuar, derisa gjithçka s'është pranuar është thyer prej kryeministit të Kosovës, me hapjen e procesit dialogus dhe rikonstruktimin e gjithë procesit nga fillimi, nga ku ai ka nisë. Dhe me qenë se më falët për relacionin ndërkombëtare, unë besoj që ne duhet të kemi përballje bindëse të aleatëve tonë, jo përballje konfliktuoze me ta. Dhe fakti që sa rrime i bind, ka shenjë një Serbie që është organizuese terrorizmit, mos sankcionuese e Rusisë, mos përshtatëse me politika ndërkombëtare. Mbyllni sytë për pak, mos e mendoni kush është në qeveri. Dy palë, një Kosovë dhe një Serbië që i bën gjitha këto, dhe në fund, ne marrim rezultat më të dobët, më thoni çfarë trajneri kemi në fushë. Pse që nga ky pozicion tërsi shfajsus për një kryeministër tonë. Por çështja e fundit, që besoj është më rëndësishmja, më besoni, tasheni vetë. Ndërkombëtarët na thonë bëjeni vetë asociacionin. Bëjeni vetë. Na jepni një draft. Ju shkrujeni. Bëjeni një draft. Miq më të majtë Kosovës. Bëjeni vetë, shkrujeni, bëjeni vetë. Tek seancën e fundit e kam kuptuar që ky s'ka dashur ta bëj vetë qëllimisht. Sepse dul tha, s'kam dashur ta bëj vetë sepse kam qenë i bindur e tani fillojmë fazën e hamendësimit, që është kot, që ndërkombëtarët do të merrnin draftin e ekipit menaxhues dhe draftin tim e do ta gjenin në mes. Kur ti merr gjitha këto elemente, pra, ke ristrukturu dialogun, ke heq parimin e dakordimit plot pas dakordimit individual të CDS pik, ke prodhu aksione individuale që çështën e dialogut e kanë kaluar për çështës politike në sigurisë. Nuk i ki bindë ndërkombëtarët për ki ballafaqu. Ki prodhu pika që kanë qenë jashtë realitetit, ke mbajtur shefësit plot në procesin dialogus, pa transparencë raportuese, pa konsultuese, me askën në Kosovë, nuk e ke bërë vetë një proces të tillë, për kontra ze, ke ataku se cilin individ politik në Kosovë që ka kërku një gjithë të tillë, nuk mund të përfundosh me rezultat mirë. Pro tani ju përkërkoni çfarë është zhita mirë, nuk ka zhjitet mirë për këture si gjandjeve. Pro tani kemi një situatë rëndë për shkak të veprimeve të gabuara të dy viteve të fundit dhe këtë du të mbajmë se përgjithësi, sepse po na vjen një autonomi të cilën dorën zemër më dhe s'mund të ndalim. A dini pse s'mund të ndalim? Se keni kryeministër që para tri fuqive evropiane, kryesorët sot, edhe para gjithë bashkimit evropian, ka dhënë zotim. Dhe fjala dhënë në relacionin ndërkombëtare është paqë e rëndësishme sa edhe në shkrimi. Dhe tani ne diskutojmë në disa gjëra shumë bazike. A dini çfarë diskutojmë Kosovë? Yllë Debran. S'po e nënshkru në asociacione. Para me nënë, a njëso gabim është kjo politik, gabimi pest, logik. Ta në më tregoni, a është logik, kryeministë e ju. Që i kërkon Serbisë nënshkruj draft statutin e asociacionit Republikës Kosovës. Statutet, ligjet i nënshkru në presidenti Kosovës. Statutet, ligjet, nuk ka shka i nënshkru në presidenti Serbisë. Ne kemi një kryeministër që del, bën fushat të dhe s'ka kush të thotë të zëtri. Prej të vetëve, a i vetë dishëm çfarë kërkon. Statuti i asociacionit është obligim i Republikës Kosovës. Në shkrimi presidentit Serbisë është autorizim bi regulativën kushtetuset Republikës Kosovës. Pra, na flet për simbolik, sepse thelbi nuk e ka të ato qëfar për na vjen. E ka të mënyra se si e plasën të këmasat e vetë. Qka nësë është bluf i kryeministrit duke e ditë që ai nuk e nënshkrum? Po flasë për Vuqiqin, që e dinë se nuk e nënshkrum, sepse Vuqiqi është deklaru kundër pikës 2, 3, 4 dhe 5 të pikërisht të marveshjes bazë. A arsyeja pse nuk po funksionon bluf është sepse po na thonë ndërkombëtarët. Kjo është obligim për ju, kuptojeni. Ne jemi futë një bubble, në balun, branç me diskutu, se mirëm e pëse së për nënshun, Aleksandr Vučić, jo presidenti Kosovës, një lishtë Kosovës. Vëzëm se Albini nuk po e lëpë me nënshku draftin, po e lëpë pakon, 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 po thot me nënshku, për nënshku si pako. Po dhe këtë, kam qenë parlament, jam i gashëm të nënshku i marveshën e orit, ndonë se është bërë obligative, a është bërë obligative, pëtë pajtome për një të vërtetë s'pako që marveshë e orit është bërë obligative për Kosovën, se s'ka kush e ndryshon.